ministra curte, come bu punimin bash me Kosovorën zebrën. Me çka kena me punu zebrën? Me letër, me gërshon. Edhe me nxec. Mhm. Çfarë ngjyre ka zebra? Zez, bardh. A e vazhdojnë atash me punu? Mhm. Hajde bashkë, zonë. Ta është isra, për në të regën, ti që është e bo një re, se kena me bu kokën. Ama? Vesh të bojnë matë vogël. Fletën, oke? Ti vesh më bëj këta, ne? Oke, që është e bën të rritin? E më shil, e bën që është të. E bën si një u, apo? Tu. Hajtë, ta vizatë. Ta vizatë. Bashkë me Kosovore në këmbukit për ne.